ku ata përfaqësojnë sa më afër përbërjen e qytetit. A mund t'i bëni thirrje të gjithë të rinjeve dhe të rejave, të etnisë sërbe, që t'aplikojnë në policinë më profesionale, në rajon që qëtë policia e Kosovës? Inkurajoj, a mund t'a inkurajoni ju, publikisht, e para, e dyta, pajtohemi në parim, që shumica duhet të qeverisë komunat e tyre? A mund t'i bëni thirrje këtu, në studio, edhe ju personalisht të deklaroni, a do të merë një pjesë në zjedhët arshme, qëndrore dhe zjedhët arshme lokale? Bëni thirrje edhe ju, komunitetit sërb atje që dalin edhe të marrin pjesë në procesin tonë politik. Pyetje konkrete. Përgjigje. Prvo pitanje nije bilo dobro. A što se drugo pitanje tiče? Pyetjen e parë se pas ka kuptu mirë, sa i përket të dytës, a keni qëllim të sinqert që njerëzit të marrin pjesë kur ka pasur edhe peticione që të japin dorëheqje dhe të ne të marrin pjesë dhe të kthehemi në institucione? Kjo s'ka ndodhur pra, përmes peticionit të japin dorëheqje. Prvo pitanje e bio za kosovsku policiju. Prvo pitanje... Pytja e pare e mujës, o kështë përshka përkëtimit, ishte a do t'i bëni thirrje sërbëve që t'bëjmë pjesë e policisë më profesionale në rajon policisë Kosovës. Edhe pytja e dytë ishte a do t'i bëni pjesë në zgjede parlamentare dhe lokale ku vatë përgjigje edhe në fundet. Ako ne zapalite se... Nëse nuk e kalni zverjun si vetë vendosje, që ne të shkojmë për mes flakës dheri në vendvotime, nuk do të dalim. Por, nëse do të qetsoni politiken në raport me zverjun, me vodnet do t'je marë pjesë dhe do t'ua shtërngoj dhëmë të gjithve. Sa i përket pjesëmarjes në polici, është ndjesi subjektive, mund të merrin ndër me demokratiket, por kam me shembuj me mi dhe kam dëshmuar që nuk është policia me demokratike. Ka njërës të mirë, ka profesionist në këtë polici, por për fatë të keqë, pjesa dërmuese ka ardhur në veri, jo vetëm për të vendosur ligjë, por ka bërë një, të themi atje në një hap për të përndjek. Ne nuk jemi qytetarë të barabartë, nuk jemi atje djerinë, themi, dhe të spërkatemi. Në pesticide, në amërni si qytetarë, nëse politika juaj, e që tash nuk është rasti, nëse nuk do të jetë edhunshme nda në veri, para se gjithë tash nda i serve, ne do të marim pjesë në zjedhje me vullnet të mirë. Por, nëse do të na qërënjosni në këtë mënyrë dhe shtoksa e hipoteze që i beni tash, tjenit sigur që asë një serb nuk do të përgjigjet në thirrjen për zgjedhje. Ndoshta kjo është dëshira, por keni mendoj drejtim të gabueshëm. Nëse serbet nuk marrin pjesë dhe nuk janë pjesë e shoqërisë kosovare, kjo qeveri dhëtë ketë problem. Ja misim da ju to me sërsh. Ne mogu nika datë izri që ti otë kovor. Presin mjereshtë, mjereshtë edhe këtë në shalos trajtojmë si simptom të problemit të basmurës shkak të konfiguracionit politik rajonat. Dhëtë presin urdhëra gjithë buona atje, sepse jënë në presion të madhë. Apo, jënë presion të madhë. Por, une ju bëjthire, në rrasë kjo zotëri ju nuk e bërë, ju bëjthire të gjithë pjesë